për të respektuar vullnetin e njerëzve, sepse kjo është e vërteta. Ata kanë zgjedhur Etin për të qenë protagonist. E kam patur dhe vetdijen e plot që kosa e gjuhës së egër politike nuk do më kursente edhe mua. Pas çdo burri të suksesshëm, gjithmonë ndodhet një grua e fortë. Dhe dje kur të gjithë burrat shqiptar po ndiqnin kampionatin evropian të futbollit, u ndoqja një tjetër ndeshje nga më të fortat në arenën politike shqiptare. Linda Ramo përball dje mediatikisht jo me të gjitha grat shqiptare, por me ato që kanë pretenduar se ishin zonjat e para të shtetit shqiptar. Ajo nuk ishte shfaqur prej shumë vitesh, nuk ishte protagoniste prej shumë kohësh, nuk ishte folur dhe nuk ishte shfaqur në media. Edhe prej 40 vitesh i ndjek me vëmendje profilin dhe performancën e çdo zonje të parë. Kam parë Xhmije Hoxhën në dyert e burgut kur punoja gjyqtar. Kam parë Regina Nanon kur i qëndronte besnike Fatos Nanos në burgun e Tepelenës, pasi u burgos nga Berisha. Kam parë dhe Joana Nanon kur rikthye si partner e re me Nanon në politikë. Kam parë dhe Monika Kryemadhin si zonje parë e shtetit. Kam parë dhe kam njohur çdo grua presidenti, përfshirë këtu edhe Liri Berishën, e cila me gjithë profilin e saj modest, nuk kishte as forcën për të ndaluar arrogancën e dhunën e bakshortit, as kapacitetin politik të artikulimit minimal që do dilte mbi nivelin e një zonje të parë. Dhe ndryshe nga të gjitha gratë e tjera, Linda Ramën nuk e kam takuar kurrë në jetë, dhe as nuk e kisha parë ndonjëherë në media. Dje Linda Rama u shfaq në ekran dhe brenda 60 minutash shkëlqeu me prezencën e saj. Dje pas armën më të fuqishme të Edi Ramës, që ndryshe nga çdo burr shteti që ligjin ja bën kalamajt, gratë apo kunetërit, ai në krah kishte një partnere dinjitose dhe me shumë integritet. Energjia pozitive e Linda Ramës ka ndryshuar brutalitetin dhe arrogancën e Edi Ramës së viteve 2000. Të gjithë mund të thonë se ajo ka përfituar se mori një burr që u bë kryeministër, por në fakt është e kundërta. Edi Rama ka fituar nga një zoj si Linda, ajo u shfaq dje në ekran dhe provoi se bën hije me fjalën, modestinë dhe inteligjencën e saj. Dhe për herë të parë, pash një zoj të parë që ndryshe nga Nexhmia, Joana, Liria apo Monika, nuk i hedhin benzin zjarrit dhe oxhakut të krye bajrakut shqiptar. Për herë të parë pash një grua që arrin të frenojë egon e sëmurë të burrit si krye familjar i shtëpisë shqiptare. Linda Rama dje demonstroi se ashtu siç ka ribashkuar familjen e Edi Ramës, ashtu dhe ka frenuar egun apo ka rigjeneruar energjitë e një potenciali që ka nevojë çdo mashkull në karrierën e tij politike. Dhe Linda Rama dje tregoi se zojn Linde dhe nuk bësh nga karrike burrit. Dhe me zojn lëkun e saj, fisnikërinë e lindur, ajo madje plotson dhe gjysmën e mangësive që ka zotëria e saj kryeministri shqiptarve. Dhe kjo për arsyen sepse Linda nuk është zonjë e parë, por e para zonjë.